Përshëndetje, unë jam Bledi, një endokrinolog dhe do të ndaj me ju një sekret të fuqishëm që mund të transformojë jetën tuaj. Bëhuni gati të zbuloni se si Diastop mund të revolucionarizojë shëndetin dhe mirëqenien tuaj. Imagjinoni të jeni të lirë nga frika e vazhdueshme e komplikimeve dobësuese të diabetit. Me Diastop, mund të arrini lirinë që nuk e kishit menduar kurrë. Nuk është thjesht një shpresë e paqartë, është një realitet brenda mundësive tuaja. Me kalimin e viteve, kam parë Diastop të ndryshojë jetën në mënyra të mahnitshme. Ky nuk është thjesht një shtesë tjetër, është një zgjidhje e plotë e krijuar për të dhënë rezultate reale. Imagjinoni veten me energji të rinovuar, jo më lodhje kronike apo kufizime të imponuara nga diabeti. Por këtu është thelbi, me kaq shumë imitime në treg, është thelbësore të siguroheni që po merrni produktin origjinal. Në fund të fundit, shëndeti juaj nuk është diçka që duhet të rrezikoni. Origjinali Diastop disponohet vetëm në faqen zyrtare të internetit, ku ka edhe një zbritje speciale. Për t'ju ndihmuar, unë do të lë lidhjen në përshkrimin e kësaj videoje. Mos lejoni që mundësia për një jetë më të shëndetshme t'ju kalojë nëpër gishta. Me Diastop, më në fund mund të merrni kontrollin e shëndetit tuaj dhe të jetoni pa kufizime. Klikoni në linkun e mëposhtëm dhe hidhni hapin e parë drejt një të ardhmeje më të ndritshme dhe plot mundësi. Shëndeti dhe lumturia janë duke pritur për ju. Ka ardhur koha për të ndërmarrë veprime dhe për të transformuar jetën tuaj për mirë. Faleminderit që e keni pare deri ne fund dhe shpresoj t'ju kem ndihmuar me kete video, nese keni ndonjë pyetje leni ne komente dhe do jem i lumtur t'ju ndihmoj.